Shiko, të themi që sepse ne kemi nxjerr edhe një sondazh këtu në lidhje me këngët më qesharake shqiptare dhe ka pas nga ata që kanë përmendur edhe këngën Ti nuk din as me Malyp. Sepse nuk din tekstin. Që e keni shkruar ju. Unë e kam shkruar dhe më vjen shumë mirë që e kam shkruar. Pse? Hiç kollarin që kem fyt. Ja, ti nuk din as me Malyp. Ajo Bleona që e përshëndes. Thot në poezinë asaj këngë, unë jam vajzë qytetare, dhe si unë ka gjithkund, ti psikologji fshatare më fletë për pronat në katon. Ta shtë imagino t'ju flasë ju dyve, u lonës edhe ty, për ca prona që i kam unë një fshat ku ka lindur baba i me gjyshi. Po mi, a ju është interesi juaj, për shumë dhe fletë për pronat? Edhe ajo i thot ati, sa i tha, po, martona një a dy javë bashkë. Ashtu i thaj? Dy javë. Ta shtë mu martu, dy javë, asë në kontratë. Po, kush të li tha, i tha Bleonës, a i ishte një shqiptar i Kosovës 1996. A, shistori e vërtet? Qështë është shistori e vërtet? Më thujti një histori që nuk është e vërtet në tekstet e Agim Doçit. Një. Nuk e dinim të një që ti e përmëzuar jo, nga që dikush. Jo, më është shistori e vërtet, kam kënë dëshmitar, kura i tha, po fej, o është një... Sa e takoj? Sa e takoj se Bleona rezatote. Dhe Bleona më tha, gjagjikim, putja këti. Edhe tha ik mërë djarë, tu dhasht e mara, a kupton? Unë jam vajzë qytetare, dhe si unë ka gjithë kumë, dhe ka vajzë qytetare.